Një fshatar shkoj te një i ditur dhe filloj t'i ankohej. Ju lutem, më ndihmoni, por ndryshe do të çmendem. Ne jemi një familje me shumë antar dhe jetojmë në një shtëpi me një dhomë. Ka që nxehemi, i bërtasim njëri tjetrit. I dituri e pyeti: A më jep fjalën se do të bësh atë që do të them? Burja ktheu: Ju betohem se do të bëj çfarëdo që të më thoni. I dituri i tha: Mirë, sa kafsh ke? Fshatari u përgjigj: Një lop, dy dele dhe katër pula. I dituri i dha këtë sugjerim: Futi brenda në shtëpi të gjitha kafshët dhe pas një jave e a përsërite unë. Fshatari u habit prej atyre që i tha i dituri, por ja që i kishte dhënë fjalën. Në këtë mënyrë, edhe kafshët filluan të jetonin në shtëpi. Fshatari pas një jave shkoi te i dituri në gjendje të raskapitur dhe i tha: Jemi në gjendje shumë të keqe, pa pastërti, ere keqe, zhurmë, të gjithë jemi gati duke u çmendur. Kur i dituri i tha që të shkonte te shtëpia dhe të nxirrte kafshët, fshatari shkoi më njëherë si shigjet. Të nesërmen, fshatari erdhi prapë te i dituri dhe sytë po i qeshnin. Nga goja e tij dolën këto fjalë: Sa e bukur pas ka qenë jeta, shtëpia jonë është mjaft e rehatshme, e pastër dhe e madhe. Ajo duket pothuajse si një xhenet.